Ai me çdo fjalë të nderon, sidomos kur është fjala tek ujit, duhet i japim ujit të lahet pa pague. Sepse kalon nga një grup punojësish te një grup tjetër dhe një disa vëllë thot keni ftyrën palar, tjetin kokën palar. Në një kohë kur ai burrë që është aty, ai burrë që është aty, nuk kush ishte në skuadrën e basketbolit se pranon të një indhëm se qelbej në erë dhe dilte vetëm mjeku për mshirë që mirte sepse asni as sportistët se pranonte. Ishte një personazh i njohur i rrugëve Tiranës që quhej Shaban Qosja. Shaban Qosja u bëi famshëm për faktin se kur nuk merej njeri me të, i turej njerëzve dhe i thoshte çfarë ke me mua. Kush ja ka bërë gjuhës shqipe atë që si ja kanë bërë as armiqt e saj dhe se kush e ka kthyer foltoren që e ka marrë në përmjet politikës, në thertoren e gjuhës shqipe, këtë shqiptarët e din fare mirë. Nëse do të vazhdojmë kështu, është më mirë të ndërpritet seanca, të thëriten kryetarët e grupeve parlamentare, të mbledhin grupet parlamentare, shqiptarët mund na kenë shumë borxhe ne, por nuk ka kurse si të na kenë borxhe shqiptarët dhe fëmijët tanë mungesën e etikës në këtë parlament. Dhe ju jeni atje për ta vendosur të etikë. Sepse në qose lejot, dikush të flasi, mund të flasin dhe tjerë. Po për një deputet i thjeshtë mund të dali për jashtë. Dhe mund mos hyjë 2 javë në parlament. Dhe të bëhet objekt kritika publik. Dhe 2 standarde nuk mund të ketë parlamenti shqiptarë.